başka da olsun değil. Çeter ömendim diye doğru. Kola olsun, çeter olsun değil. Diyem, sildi martuğun, kosa martuğun. Nuk deyim o siyelime, prindret et yine. Edhe menojnë se gjithë çka çka të thëtë gruja vetë është okej. Edhe një dytë, plo ajo vjera nuk silët mirë me reje, ku ta dhjone që vëtë djoli haran që e konon, e merë nëmë në thëtë ahut pëtë që e dikun bjeshka. Edhe rrugës duke që, rahmeti nëmës, zemra nëmës për e blatë, thëtë kjo djoli e më kërë kësajtë si karo, nuk të tash kjo më këfy, kjo tash velen plo, ka, nuk të kjo më këfy. Edhe fillon udhës, tu ec, i than gjethet dek, i than gjethet dek. Edhe kur e qana i dikun marrë të që të të ahojnë ngërësira. Se nuk po më nërvëzër, vepër, krim më kohër këtë që e banë në ufë pila. Edhe kur do në më këthy, me i për në zve, nuk din ka më këthy tash. A për këthet e mëve. Dhe të birë thët ka të këthej heshtër, këshër i thët dek t'i ku më thy dhe gjethet e kine për rrugë thët, se ku ndi thët që ti nuk din më këthy. E zemra në mësë ka menu për ty, edhe se ti më ke punë të mundit. Atër bjen pishman kë, që vëtë merë abdes, edhe folë dyre qate në file edhe kërkan halal, inshallah Allah ose gjenja ka pranu, dhe e siel dhe të thëtë në shpinë prapë, dhe kërkan falje edhe në formën më të mirë të mëshme mundur, ta përmërsën të armën e ti për të kaluarën e keqe të ti.